يمين لكسينغتون افنيو نيويورك سيتي باس مي اش هوتيلي مترو i cilin bëti një me 187 e troj e emri në Roger Smith. Të dashur bashkëtetar, jemi në lobin e hotelit Winthrop, sot njihet me emrin Roger Smith, në Lexington Avenue të New Yorkut. Ky është hoteli ku me 3 tetor të vitit 1929 ndroi jetë Mithat Frashëri. Të nesërmen me 4 tetor, New York Timesi shkroi për vdekjen e Mithat Frashit dhe e vlerësoi si një humbje të madhe të politikës shqiptare dhe të popullit shqiptar. Që nga viti 2013, Vatra Queens New York, dega më e madhe e Panfederatës Vatra, çdo 3 tetor mbledh vatranët të kujtojnë shqiptarin e madh. Mithat Frashi ndroi jetë me 3 tetor, po varros me 9 tetor. Trupi i tij pa jetë ju nënshtrua një autopsie të thellë, të thënat e së cilës akoma mbahen në institucionet e qeverisë amerikane. E vërteta mbi vdekjen e kolosit të kombit është shumë e rëndësishme për ne dhe gjeneratat e reja. Prandaj ne në diasporë duam që qeveria shqiptare ose familje Mithat Frashërit, po edhe institucioni Lumos Këndo, të marrin rrugën procedurale dhe të zbulojnë të vërtetën.